Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti vizitoi sot zyrtarisht Tiranën vetëm 2 ditë pasi kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vizitoi Prishtinën me një seri të gjatë takimesh. Kjo është vizita e tij e parë zyrtare i jashtë Kosovës si kryeminist. Shqipëria dhe Kosova janë për marrëveshëmbledhje të përbashkëta qeverive dhe autoriteteve vendore për të lecuar bashkëpunimin me shtyrë. Kryeministri Hoti përmendi në konferencën e përbashkët të shtypit tre projekte që i quhet i strategjika dhe madhore, një dogan të Kosovës në Durrës, një hidrocentral në Shqipëri për të furnizuar Kosovën dhe një hekurudh Tiranë-Prishtinë. Duke konsideruar edhe ndërtimin e një një hidrocentrali në territorin e e Shqipëris për të funizu me energji elektrike Kosovën dhe projekti madh i lidhjes e dy vendeve tona, dy kryqitetetve tona me hekurut është një projekt që e kemi ideuar moti, tani duhet të punojmë konkretisht me studimin e fizibilitetit, dhe në besoj që në vjesht të këti viti mund të gjenën edhe fondet konkrete për fillu realizimin e këti projekti. Të dy kërë ministra tha në konferencën e përbashkët se do të vërë në lëvizje disa marveshe kjy që dy palqet të mbetur a pezu, që disa të tjera po zbatohen. Kras mundësimit të një doganet Kosovës në durës dhe të një shenga një balkanik për të lecua lëvizje në njërzve dhe ekonomisë, kërë ministri Edi Rama tha se e foli me Zotin Hoti edhe për njëjtësimin e dokumentave trektare për mandrat që qarkullojnë me Shqipëris dhe Kosovës. Po ashtu kemi folur për njësimin e shumë herë folur të dokumentacionit lidur me madrat që eksportohen apo importohen mes të dy vëndeve, ku është e pa mundur të flasim për efikasitet të plot, nëse nuk arim që të dyja palët në nivelin teknik të kenë gjuhë teknike të njësuar. Qeveritarët e dy vendeve takohen vazhdimisht me distyre për të diskutuar bashkëpunimin bi kapacitetet endet të pashfrydzuar ekonomike që ka në Shqipria dhe Kosova në prodhime ekonomike dhe shkëmbimet trektare për zërin Amerikës, Ilirana Goli, Tiran.